Mirëmbrëma, ky është edicioni qendror I lajmeve. Në studio vazhdoj të jem me kolegun Edvin Paruca. Mirëmbrëma dhe njërë Paruca. Ola, mirëmbrëma, jemi Mola Bruko në studio, ndër të tjera do të ndjekim. Sipërmarrësit në vend apelojnë klasën politike shqiptare të ulet dhe të dialogojë për një zgjidhje pa kushte. Kreu I biznes Albania Lajmeve si tha se dhuna dhe përplasjet po shkaktojnë një kosto të madhe ekonomisë në vend, ndërsa këshilloi liderët politik të ulen e të diskutojnë përfitimet, jo humbjet. Replikat e intensifikuara kohët e fundit mes kryeministrit Rama dhe Haradinajt I dhanë një nivel teknik mbledhjes së dy qeverive në Tiranë dhe shmangën përballjen direkte mes tyre. Mbledhja ju besua dy zëvendës kryeministrave dhe u fokusua në krijimin e një zone ekonomike të përbashkët në rajon dhe bërjen efektive të marrëveshjeve. Kryeministri grek Aleksis Tsipras ka kushtëzuar integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian me respektimin e të drejtave të minoritarëve grek në vendin tonë. Në një intervistë për Financial Times, Tsipras tha se Tirana duhet mbrojë plotësisht të drejtat e minoritarëve grek, në rast të kundërt rruga drejt Bashkimit Evropian do të mbyllet. Rifillojnë lëvizjet e parave nga aeroporti I Rinasit pas grabitjes spektakolare më 9 prill. News24 ka siguruar një video ku transfertat me avion ka nisur me mbështetjen e policëve të armatosur, të cilët shoqërojnë në pistë blindat. Një 16 vjeçar është përplasur për vdekje nga një lokomotiv treni teksa kalonte shinat me kufje në vesh. Ngjarja u shënua pranë stacionit e kurrëdor në Durrës. Në vend të statusit të shumë kërkuar, qeveria ka vendosur të ofrojë minatorëve një pagesë suplementare mbi pensionin. Qeveria e konsideron kapitull të mbyllur statusin e minatorëve me argumentin se ky sektor është privatizuar dhe rregullohet nga kodi I punës, por sindikatat e cilësojnë si tallje e radhës dhe I kujtojnë kryeministrit premtimin për statusin. Një takim I rrallë I gjeniut letrave shqipe Ismail Kadare dhe fëmijëve jetim në ditën ndërkombëtare të tyre për jetime nga fëmijëria, kur policia e ndaloi në moshën 12 vjeçare për falsifikim parash, dashuria me librin dhe mesazhe të vyer për jetën në këtë ditë të veçantë. I gjeneron me akte dhune protesta kundër ministrit të brendshëm të Italisë Matteo Salvini. Protesta u zhvillua kur Salvini po mbante një tubim me mbështetësit e tij në Firenze përpara zgjedhjeve për Parlamentin Evropian. Ishin disa prej zhvillimeve kryesore, ndalemi tani qërsisht. Kriza politike në vend ka detyruar shoqatat e bizneseve dhe ato të sipërmarrjes të dalin në një konferencë për mediat. Bizneset kërkuan që të nisë sa më parë dialogu pasi zgjatja e mëtejshme e përplasjes së partive do të japë efekte edhe më të rënda në ekonominë e vendit. Sipërmarrjes në përbërje të cilit janë Forumi I dhomave të tregtisë dhe shoqatat e sipërmarrjes private I bëjnë apel klasës politike në Shqipëri për normalizimin e situatës politike dhe ekonominë në vend. Sipas presidentit të Business Albania Lajmeve, si majoranca dhe opozita duhet të dialogojnë për të gjetur një zgjidhje, pasi zgjatja e mëtejshme e përplasjes së partive do të japë efekte edhe më të rënda. Por në tagrin tonë dhe me përgjegjësitë që kemi si investitor, si sipërmarrës, si prodhues, si biznesmen e kemi plotësisht moralin të themi, uluni, thirrni mendjen kokës dhe gjeni zgjidhjet më të mira politike për vendin, sigurisht edhe për stabilitetin politik të vendit. Kreu I dhomës së tregtisë dhe industrisë Nikolin Njaka thotë se nuk ka ende një faturë për dëmet që ka shkaktuar kriza politike, por theksoi se investimet kanë rënë pasi për shkak të pasigurisë preferohet që paraja të depozitohet në banka. Një dëm që është shkaktuar është edhe kalimi në depozit I 1 miliard euro I sipërmarrësve shqiptar. Ky nuk është dëm I vogël, por edhe kalimi I shumave të mëdha të qytetarëve shqiptar në depozita, të cilat realisht nuk gjenerojnë ekonominë në Shqipëri, por mbase gjenerojnë ekonominë në vende të tjera. Dhe këto janë problemet të mëdha që I shkaktohen sipërmarrjes dhe këto janë problemet të mëdha që I shkaktohen edhe besimit për të investuar në Shqipëri. Një situatë e tensionuar politike sipas sipërmarrësve ka dhënë ndikimin e parë negativ edhe në turizëm, ndonse nuk mund të flitet me shifra konkret lidhur me anulimin e charterave. Mungesa e një konsensusi politik vijon të mbetet një kërcënim për periudhën më tej. Edhe si sipërmarrës, ne që kemi investuar në hotele, shikojmë cancelime, shikojmë ulje të numrit të turistëve. Vjet për shembull pati një dyndje shumë të madhe, si vjet nuk ka asnjë lloj lajmi. Sepse edhe qeveria nuk po punon realisht, duhet jemi të sinqertë, sepse më shumë mendojnë se sa policë do vëmë të gardi, se sa turistë do na vinë në aeroport. Muaj maj dhe qershor janë të gjithë vendimarrjet për 2020-ën. Mbas qershorit 2019
Nëse Shqipëria rikthehet përsëri në hartën e dyshimit për të qenë destinacion, do na duhet një dekadë tërë për ta rikthyer brendin në nivelet që kemi. Por sipërmarrësit thonë se krizat të tilla politike janë të përsëritura në 30 vite demokraci, duke treguar gjithmonë se është gjetur një zgjidhje, por diferenca është tek kozjatja dhe fatura e paguar. Në drejtimin e kryeministrit Edi Rama është zhvilluar mbledhja e grupit parlamentar socialist. Mbledhja është fokusuar tek zgjedhjet e 30 qershorit, datë për cilën kryeministri Rama u ka kërkuar deputetëve angazhim maksimal. Rama ishte edhe në takimin e përjavshëm të bashkëqeverisjes, ku tha se zgjedhjet nuk bëhen për ata që zgjidhen, por për ata që zgjedhin. Në mbledhjen e grupit parlamentar socialist të kësaj fillimjave, kryeministri Edi Rama u ka kërkuar deputetëve socialistë të angazhohen maksimalisht në bazë për zgjedhjet e 30 qershorit. Kryesocialisti i ka porositur deputetët se data 30 qershor nuk do të ndryshojë dhe i ka kërkuar atyre të mos bien pre e provokimeve dhe të regjistrojnë të gjitha ata persona që mund të shkaktojnë incidente, në mënyrë që më pas të denoncohet kushdo që mund të cënojë zgjedhjet. Rama i mëshoi faktit që të përçohet mesazhi, duke i thënë çdo njeriu se kush cënon apo dëmton procesin zgjedhor, nuk shkel më në Amerikë apo vende të Bashkimit Evropian. Për socialistët, data 31 maj do të jetë dhe data e çeljes së fushatës elektorale në Pallatin e Kongreseve, ku do të jenë të pranishëm 61 kandidatët për 61 bashkitë e vendit. Pas mbledhjes në grupin parlamentar socialist, kryeministri Edi Rama ishte në takimin e përjavshëm të portalit të bashkëqeverisjes. Kryeministri Rama u shpreh se trajtimi i ankesave do të hyjë në një fazë të re ku çdo qytetar do të ketë mundësi që të ketë kontakt të drejt për drejt me kryetarin e bashkisë të zonës përkatëse. Unë kam shumë besim që në 30 qershor ne ndër të tjera do të krijojmë mundësinë edhe për të hyrë në një fazë të re të trajtimit të ankesave për bashkitë, qoftë në nivelin qoftë në aspektin sasior, qoftë në aspektin cilësor. Çdo qytetar, njësoj si çdo deputet, ka akses të drejt për drejt tek çdo ministër për problemin e vet. Dhe çka ne do të realizojmë është që aksesi drejt për drejt tek çdo kryetar dhe kryetare bashkie pas 30 qershorit të jetë të njëjtës cilësi. Kreu i qeverisë kishte edhe një mesazh për opozitën, teksa tha se zgjedhjet nuk bëhen për ata që zgjidhen, por për ata që zgjedhin. Zgjedhjet nuk bëhen për ata që zgjidhen, por bëhen për ata që zgjedhin. Dhe ata që zgjedhin në 30 qershor, ndër të tjera, do të zgjedhin edhe për të pasur akses të drejt për drejt si qytetar tek çdo kryetar bashkie për të cilin kanë dhënë ose s'kanë dhënë votën e tyre, por që me votën e qytetarëve do të jetë aty në detyrë për 4 vite të ardhshme. Llogaritën rreth 35.000 ankesa, të cilat janë trajtuar aktualisht nga portali i bashkëqeverisjes. Kryedemokrati Lulzim Basha gjatë vizitës në Londër ka dhënë një intervistë për BBC World ku ka folur për situatën në Shqipëri, vendimet e qeverisë dhe opozitës, e cila prej 3 muajsh organizon protesta kombëtare me kërkesë dorëheqjen e kryeministrit Rama, krijimin e një qeverie tranzitore dhe mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme. I pyetur për dhunën në protesta, lideri demokrat u shpreh se Partia Demokratike është distancuar dhe do të distancohet gjithmonë nga dhuna, por duke shtuar më tej se dhuna izoluar në protesta është shprehje e zemërimit në rritje në kushtet e krizës kushtetuese, politike dhe asaj ekonomike e sociale që kanë përthyer vendin. Megjithatë, Basha nënvizoi faktin se nga dhuna asnjë polic nuk është lënduar, ndërkohë që denoncoi se policia është marrë në mbrojtje nga kryeministri, duke u referuar këtu dhunimit të sekretarit organizativ të Partisë Demokratike Said Dollapi. Basha u shpreh se Shqipëria nuk mund t'i bashkohet Bashkimit Evropian me gënjeshtra, me fabrikime, me zgjedhje të vjedhura, me bashkëpunim me krimin e organizuar, me korrupsion në nivelet më të larta të këtyre 29 viteve, me pandëshkueshmërinë e njerëzve me pushtet, duke theksuar se vendi nuk ka nevojë për raporte të sheqerosura jashtë realitetit të disa burokratëve në Bruksel. Ai tha se shtyrja e negociatave pak a shumë është vendosur, por problemi më i madh për vendin qëndron se si të kapërcet kjo krizë thellë, e cila tani po shpërthen me zemërim nëpër rrugë dhe shesha.
Shqipëria ka nevojë për një sistem të fortë që të ruajë qytetarët dhe jo një lider të fortë. Kështu është shprehur kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi gjatë një takimi me përfaqësues të komunitetit shqiptar në Bolzano të Italisë. Kryemadhi theksoi dhe nevojën për të bashkëbiseduar me qytetarët. Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi ka zhvilluar një takim me shtetas shqiptar që jetojnë në Itali, pikërisht në zonën e Bolzanos. Gjatë një bashkëbisedimi, Kryemadhi rënditi disa nga problematikat e Shqipërisë, si dhe theksoi nevojën për të komunikuar me qytetarët. Për kryetaren e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Shqipëria nuk ka nevojë për një lider të fortë, por për një sistem të fortë që të mbrojë qytetarët. Mos flasim më për shërbimet e tjera, mungesa e infermierëve dhe mjekëve që të gjithë po na ikin në Gjermani. 82% e gjimnazistëve shqiptar duan të ikin nga Shqipëria, 70% e fëmijëve në shkollat fillore duan të ikin nga Shqipëria, nuk duan të jetojnë në Shqipëri. Që do të thotë që në Shqipëri nuk do të ketë më mësues, nuk do të ketë më mjek, nuk do të ketë më inxhinier, nuk do të ketë më hidraulik, elektricist, nuk do të ketë më shofer taksish, nuk do të ketë më njerëz që do të punojnë në administratë. Unë mendoj që Shqipëria nuk ka më nevojë për lider të fortë. Ne kemi nevojë për një sistem i cili del garant qytetarëve të tij. Përderisa ne të gjithë paguajmë taksa, si nga i pari deri ke i fundit, s'ka pse sistemi mos i përgjigjet qytetarëve të tij. Prandaj ne kemi nisur një tur, jo për të dhënë mendimet tona, por më shumë për të dëgjuar, sepse mendojmë që është shumë e rëndësishme për të dëgjuar njerëzit. Në ditën e dytë të vizitës, kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim zhvilloi një takim kortezie me kryetarin e Bashkisë së Bolzanos, Renzo Karamaski. Karamaski shprehu vlerësimet më të larta për komunitetin shqiptar në Bolzano dhe kontributin e tyre në jetën e qytetit. Në mbledhjen e kësaj të hënë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka regjistruar kandidatët e Partisë Bindje Demokratike për zgjedhjet e 30 qershorit. Partia Demokratike kërkoi mos regjistrimin e tyre, pasi sipas tyre partia duhet të ekzistojë prej 6 muajsh. Edhe kjo mbledhje e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve u shoqërua me debate mes përfaqësuesit ligjor të Partisë Demokratike, Ivi Kaso, dhe antarit të KQZ-s që përfaqëson socialistët, Denar Biba, për statusin e PD-s, e cila nuk merr pjesë në zgjedhjet vendore. Për fat keq, Partia Demokratike edhe sot bëri gjithë përpjekjen e radhës për të penguar lindjen dhe krijimin dhe konkurimin garë të bindjes demokratike. Kjo është një lojë e turpshme, e cila nuk ka baza as ligjore, as morale dhe as politike. Nuk ka baza ligjore sepse Partia Demokratike nuk garon në këto zgjedhje dhe për këtë arsye ajo nuk mund të përfaqësohet fare dhe të ulet në vendet e Komisionit Qendror Zgjedhjeve, të paktën derisa të vendosi nëse do të hyjë apo jo në këtë garë, kështu përcakton ligji. Nga ana tjetër, Partia Demokratike kërkoi mos regjistrimin e tyre, duke ju referuar nenit 68 të kodit zgjedhor, ku kërkohet që partia të ekzistojë prej 6 muajsh dhe të ketë një deputet, jo thjesht deputeti të jetë pjesë e parlamentit prej 6 muajsh. Në renditje të KQZ-s këtë të hënë, ka qenë shqyrtimi i projekt vendimeve për regjistrimin e kandidatëve të Partisë Bindja Demokratike për zgjedhjet e 30 qershorit, bazuar mbi vërtetimet e kuvendit se kjo forcë politike ka 2 deputet, Andi Përmetin dhe Lefter Kokën. Kandidatët zyrtar të Bindjes Demokratike janë Arben Skënderaj në Tiranë, Valbona Mezini në Vlorë, Valbona Sakollari në Durrës, Ylber Gjeta në Kamës, Salvador Koço në Lezhë dhe Leonard Olli në Korçë. Kanë qenë antarët e KQZ-s ata që risollën në vëmendje edhe raste të tjera kur komisioni ka marrë vendime pro partive si Bindja Demokratike. Salvator Kaçaj është tërhequr nga gara si kandidat, ndërkohë nën siglën e Bindjes Demokratike në Bashkinë e Lezhës. Tërheqjen e ka bërë zyrtare me anë të një letre dërguar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Në letrën e tij, Kaçaj thotë se propozimin e Bindjes Demokratike e shikoi si një mundësi të mirë, por për shkak të disa informacioneve, thotë Kaçaj, në letër jam nxitur të rishikoj vendimin për të kandiduar. Mëtej ai falenderojnë qytetarët dhe miqtë e tij, të cilët e bën të kuptojë që 30 qershori nuk do të jetë një garë vërtet, por një farsë në shërbim të pushtetit Edi Ramës. Kaçaj thotë se zgjedhjet e 30 qershorit pa opozitën do të ishin shkatrimtare dhe do të kthenin regjimin njëpartjak në Shqipëri të përzier me krimin. Nga gara janë tërhequr edhe disa kandidatë për Këshillin Bashkiak në Fier ditën e sotme.
Kryeministri grek Aleksis Tsipras e ka kushtëzuar integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian me respektimin e të drejtave të minoritarëve grek në vendin tonë. Në një intervistë për Financial Times, Tsipras shprehet se i ka bërë të qartë kryeministrit Rama se Tirana duhet të mbrojë plotësisht të drejtat e minoritarëve grek, në rast të kundërt rruga drejt Bashkimit Evropian do të mbyllet. Kryeministri i Greqisë Aleksis Tsipras i është referuar çështjeve të hapura me Shqipërinë gjatë një interviste për gazetën Financial Times, duke e vënë theksin te minoriteti grek në Shqipëri. Pas marrëveshjes për emrin në Maqedoninë e Veriut, hapi tjetër i logjikshëm do të jetë zgjidhja e çështjeve të hapura me Shqipërinë. Financial Times përcakton çështjet të pasgjidhura, ato të kufive detar, shfuqizimin e ligjit të luftës dhe minoritetit grek në Shqipëri. Aleksis Tsipras ka deklaruar se ja ka bërë të qartë kryeministrit Edi Rama se Tirana duhet të mbrojë plotësisht të drejtat e minoritarëve grek, në rast të kundërt, rruga drejt BE-s do të mbyllet. Nëse Shqipëria përmbush detyrimet për të drejtat e njeriut, thot Tsipras, Greqia dhe unë personalisht do të mbështesim një vendim të mundshëm në qershor për çeljen e negociatave për të dy vendet, Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut së bashku. Por ne nuk do të rrezikojmë çeljen e negociatave për Maqedoninë e Veriut nëse ky vend ka arritur progresin e duhur. Kjo do ishte pa drejt, ka theksuar kryeministri grek Tsipras. Nga gjykata penale, ku ish deputeti demokrat Ervin Saliani u përball me padin që deputetja socialiste Klotilda Ferhati ka ngritur në drejtim të tij, përfaqësuesi demokrat tha se ka prova dhe fakte që tregojnë lulëzimin e kompanisë së bashkëshortit të saj pasi Rama erdhi në pushtet. Këtu ka pasqyrat financiare të kompanisë Selkom, që është kompania e bashkëshortit vetë, e cila në vitin 2012, kur nuk e qenë në pushtet Edi Rama, ka pasur pothuajse një bilanc negativ apo zero. Me ardhjen e rilindjes, ka rilind edhe kompania e burrit e bashkëshortit apo familjes Klotilda Bushkës, vetëm te kjo kompani ka marrë 3 miliard, gjiro e ati ka arritur në 3 miliard dhe disa milion lek. Është rast tipik, jo vetëm ky, por si të gjithë përfaqësuesit e Partisë Socialiste apo të rilindjes sotme, ku pasi janë përfshirë në politikë me Partinë Socialiste, ju janë shëndoshur, ju janë fryrë financat. Ky është rasti tipik për të cilën qytetarë shqiptarë sot janë të bindur dhe për cilët protestojnë në 25 maj. Replikat e intensifikuara kohët e fundit mes kryeministrit Rama dhe Haradinajt i dhanë një nivel teknik mbledhjes së dy qeverive në Tiranë dhe shmangën për balljen direkte mes tyre. Mbledhja ju besua dy zëvendës kryeministrave dhe u fokusua në krijimin e një zone ekonomike të përbashkët në rajon dhe bërjen efektive të marrëveshjeve. Kryeministri Rama dhe Haradinaj braktisin mbledhjen e dy qeverive në Tiranë pas shkëmbimit të replikave në distancë. Mbledhja e dy qeverive në Tiranë u besua zëvendës kryeministrave Erion Braçes dhe Fatmir Limajt, e cila pati karakter të rësisht teknik dhe jo organizimin e viteve të shkuara duke u zhvilluar si një aktivitet normal. Takimi u fokusua në 4 fusha kryesore, të cilat sipas Erion Braçes duhet të zhvillohen për të njohur një tjetër sat përparimi. Për zëvendës kryeministrin Braçe, në kuadër të krijimit të një zone ekonomike të përbashkët në rajon, Shqipëria dhe Kosova po vijojnë të punojnë për të përafruar legjislacionin mes tyre, por edhe me legjislacionin e Bashkimit Evropian. Kemi kaluar nga plotësimi i kuadrit ligjor dhe parafrimi i legjislacioneve të dy vendeve tona, si me njëri tjetrin ashtu edhe me Bashkimin Evropian, në implementimin konkret dhe të qartë marrëveshjeve të arritura. Së pari, tregu, shërbimet dhe lëvizshmëria, së dyti siguria, së treti kultura dhe diaspora dhe së fundi aksioni diplomatik dhe bashkëpunimi politik. Zëvendës kryeministri i Kosovës Fatmir Limaj deklaroi se fillimi i zbatimit të këtyre marrëveshjeve do të jetë qershori, ndaj kërkoi angazhimin e ministrave për bërjen efektive të këtyre marrëveshjeve që ndikojnë në jetën e qytetarëve. Nga 4 marrëveshje që kemi arritur në mbledhjen e dy qeverive në pej, ka pasur progres. Do shfrytëzojmë rastin për të parë ku jemi me 4 marrëveshjet e nënshkruara, ashtu siç e kemi bërë një timing, është qershori do të jetë pati fundi në implementimin dhe fillimin e zbatimit të marrëveshjeve të arritura në Pejë. Mes Shqipërisë dhe Kosovës duhet të realizojnë marrëveshjet e bëra në takimin e Pejës. Takimi i sotëm pason atë të 26 nëntorit të vitit 2018.
Lista serbe ka arritur të fitojë në të 4 komunat e veriut Kosovës, ku mbajtën zgjedhjet e jashtëzakonshme lokale. Lista serbe fitoi në Leposavić, Zubin Potok, Zvečan dhe Mitrovica e Veriut. Fitoria serbe është përshëndetur nga presidenti Aleksandar Vučić. Kandidatët e listës serbe kanë fituar që në raundin e parë në zgjedhjet e jashtëzakonshme për kryetarët e 4 komunave veriore të Kosovës. Zgjedhjet janë mbajtur të dielën në Mitrovicën e Veriut, Leposavić, Zvečan dhe Zubin Potok. Procesi u vlerësua se ka kaluar qetë dhe pa parregullsi të mëdha, ndërsa dalja e votuesve sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ishte më lartë se 42%. Rezultatet paraprake të prezantuara nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve diku pas mesnatës tregojnë se kandidatët e listës serbe kanë shënuar fitore bindëse. Në Leposavić, në bazë të rezultateve, ka fituar Zoran Todić nga lista serbe me 96.6% të votave. Në Zubin Potok, Srđan Vulović nga lista serbe ka fituar 94.5%. Edhe në Zvečan, kandidati i listës serbe Vučina Janković ka fituar me 94.7%. Ndërkohë në komunën e Mitrovicës së Veriut, kandidati i listës serbe Goran Rakić ka siguruar 86.2%. Menjëherë pas fitores së listës serbe, presidenti serb Aleksandar Vučić ka përshëndetur dhe falenderuar popullin serb për votimin masiv në zgjedhje. Sipas tij, ky është konfirmimi më i mirë për unitetin politik të serbëve rreth interesave jetike dhe nacionale, si dhe interesave më të rëndësishme të shtetit të Serbisë. Një 16 vjeçar është përplasur për vdekje nga një lokomotiv treni teksa ishte duke shkuar në shkollë mëngjesin e kësaj të hënë. Ngjarja u shënua në hyrje të stacionit të trenit në lagje numër 4 të qytetit të Durrësit. 16 vjeçari Samuel Kokomani nuk mundi të mbijetonte plagëve të marra nga përplasja dhe kështu ndroi jetë pas 3 orësh në spitalin e Durrësit. 16 vjeçari ka qenë me kufje në vesh dhe nuk ka dëgjuar dot zhurmën e lokomotivës, një pakujdesi kjo fatale që çoi në vdekjen e tij. Policia e Durrësit e ka klasifikuar ngjarjen si aksidentale për shkak se adoleshenti ka qenë duke ecur në shinat e trenit. Rifillojnë lëvizjet e parave nga aeroporti i Rinasit pas grabitjes spektakolare të 9 prillit. News24 ka siguruar një video ku transfertat me avion kanë nisur me mbështetjen e policëve të armatosur në pistë, të cilët shoqërojnë në pistë blindat. Afro një muaj e gjysmë pas grabitjes spektakolare në pistën e Rinasit, rinisin transfertat e parave të bankave të nivelit të dytë jashtë Shqipërisë. News24 ka siguruar një video të makinave të shoqërive private të sigurimit, teksa dorëzojnë ngarkesën e parave në një nga avionët, që është gati për të nisur në fluturim. Ndryshe nga më herët, ajo që bie në sy është se brenda pistës kanë hyrë punonjësit e policisë, të cilët, sikurse shihet në video, janë të armatosur. 2 efektiv të policisë qëndrojnë në gatishmëri, madje njëri prej tyre flet edhe në telefon, pasi nuk e ka idenë se po filmohet. Pak metra larg avionit qëndron furgoni policisë. Prania e forcave të policisë brenda pistës duket se është një nga masat shtesë të marra nga institucionet, me qëllim për të shmangur ngjarje të tjera të rënda, siç ishte ajo 9 prillit, ku një grup kriminal i armatosur depërtoi brenda pistës, duke marrë nga barku një avion i miliona euro që do transportoheshin drejt Vjenës. Më herët, policia qëndronte në rrethimin e jashtëm të aeroportit dhe reagonte vetëm kur sinjalizohen nga shoqëria private e sigurisë në Rinas. Në ngjarjen e fundit, policia pas sinjalizimit u vu në ndjekje të grabitësve, ku gjatë shkëmbimit të zjarrit mbeti vrar Admir Murataj. Pas mega grabitjes brenda aeroportit, që u konsiderua si cënim i sigurisë kombëtare, siguria e Rinasit është marrë në dorë nga ushtria. Pavarësisht masave të marra së fundmi, Prokuroria për krime të rënda, e cila po heton për ngjarjen e 9 prillit, ende nuk ka dalë në ndonjë konkluzion nëse institucionet shtetërore apo kompanitë private kanë kryer shkelje në përmbushjen e detyrës për garantimin e sigurisë së aeroportit. Dyshimet janë se grupi kriminal ka patur bashkëpunëtor brenda Rinasit, por deri më tani nuk ka ndonjë emër konkret, të jetë marrë persona në hetim apo i pandehur. Ndërkohë, lidhur me grabitjen, në pranga e vënë 6 persona, mes të cilëve dhe Alkon Bengasi, që ka marrë statusin e bashkëpunëtorit të drejtësisë, ndërsa vijojnë të jenë në kërkim Klement Cala, vëlla i tij Eldi Cala dhe Talo Çela. Shtyhen fluturimet për gjithë pasagerët që kanë prerë biletat për të udhëtuar drejt Italisë këtë të martë. Shkak është bërë një grevë 24 orëshe e pilotëve, teknikëve dhe asistentëve të fluturimit të kompanisë Alitalia, Blue Panorama dhe Blue Air.
Autoriteti i aviacionit civil shqiptar i bën apel të gjithë pasagjerëve që do të udhëtojnë drejt Italisë që të kontrollojnë dhe të komunikojnë me kompanitë ku kanë rezervuar biletat e udhëtimit për t'u njohur me statusin e fluturimit. Policia kufitare e Rinasit ka ndaluar 2 punonjës të ngarkim-shkarkimit bagazheve të dyshuar për vjedhje të pasurisë nga bagazhet e udhëtarëve, si dhe ka proceduar në gjendje të lirë edhe 2 punonjës të tjerë. Gjithçka nisi pas denoncimit të një pasagjeri që udhëtonte nga Rinasi në Sloveni, i cili në aeroportin e Ljubljanës konstatoi vjedhjen gjatë udhëtimit dhe një sasi e parash prej 4.800 euro në bagazhin e tij. Operacioni policor, bagazhi i fundit, çoi në arrestimin në flagrancë të 2 punonjësve të ngarkim-shkarkimit të bagazheve në aeroport për veprën penale të vjedhjes në bashkëpunim, si dhe ka proceduar penalisht edhe 2 punonjës të tjerë. Po nga veprimet e kryera, dyshohet se këta persona në bashkëpunim edhe me disa punonjës të tjerë janë autor të dyshuar të disa vjedhjeve të tjera, si vlera monetare apo sende me vlerë. Këshilli Lartë Gjyqësor cakton Valdete Hoxhën si antare të trupës gjykuese që do të shqyrtojë dosjen penale ndaj Emiliano Shullazit dhe të pandehurve të tjerë si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal. Trupa gjykuese e apelit për krime të rënda ishte reduktuar në vetëm 2 antarë, Saida Dollane kryesuese dhe antare Albana Bok, se kjo për shkak të dorëheqjeve të shumta të gjyqtarëve të tjerë apo largimit të tyre nga procesi vettingut. Valdete Hoxha është gjyqtare e apelit Tiranë, e cila ju bashkohet 2 kolegeve të saj për të vijuar me shqyrtimin e dosjes voluminoze. Emiliano Shullazi dhe 4 miqtë e tij janë dënuar nga gjykata për krime të rënda për gjobvënie dhe shkatrim prone në kuadër të grupit kriminal. Ai e ka kundërshtuar akuzën dhe u drejtua apelit, por shkalla e dytë e gjyqësorit ende nuk ka mundur të dalë me një vendim, edhe pse prej më shumë se 6 muajsh e ka dosje në duar. Në vend të statusit të shumë kërkuar, qeveria ka vendosur të ofrojë minatorëve një pagesë suplementare mbi pensionin. Qeveria e konsideron kapitull të mbyllur statusin e minatorëve me argumentin se ky sektor është privatizuar dhe rregullohet nga kodi i punës. Por sindikatat e cilësojnë si tallja e radhës dhe i kujtojnë kryeministrit premtimin për statusin. Qeveria ka vendosur të trajtojë me pagesë suplementare 3 profesione që i klasifikon si të vështira dhe shumë të vështira, ku përfshihen punëtorët e nën tokës, metalurgët dhe naftëtarët. Aktualisht projekt ligji po diskutohet në Komisionin Parlamentar të Punës dhe Çështjeve Sociale për marrje mendimi. Arsyeja pse duhen trajtuar me përfitim shtesë ka të bëjë me vështirësinë e punës së tyre, periudhën e shkurtër të punës dhe shkak të vështirësisë dhe pamundësisë fizike për të vazhduar punën, kohën e gëzimit pensionit dhe gjatësisë së këtyre kategorive. Këto janë financimet të cilat do të dalin drejt nga buxheti i shtetit pa u mbështetur në kontribut shtesë suplementar, do të jepet për ata të cilët kanë punuar në atë kohë dhe kanë kontribuar në atë kohë. Por sa do të përfitojnë pensionistët nga shtesa suplementare? Sipas projektligjit të hartuar nga qeveria, çdo minator që ka 6 vite punë e lartë do të përfitojë shtesë pensioni, 1% për çdo vit pune nën tokë. Ndërsa për metalurgët dhe naftëtarët, trajtimi suplementar do të jetë 0.6% e masës së pensionit. Bazuar në një llogaritje të thjeshtë, mbi një mesatare pensioni 15.000 lekë të reja, nëse një minator ka 20 vite punë nën tokë, do të marrë shtesë suplementare 3.000 lekë të reja në muaj. Për të njëjtën vjetërsi pune, metalurgët dhe naftëtarët do të marrin më pak, 22.000 lekë mbi pagesën e pensionit. Por në debatin e fundit të zhvilluar në Këshillin Kombëtar të Punës, sindikatat i kërkuan qeverisë që pagesa suplementare për 3 profesionet e vështira të jetë jo më pak se 40% e masës së pensionit, kërkesë që nuk u pranua nga qeveria për shkak të faturës së lartë financiare. Në një kërkesë të tyre pretendojnë që ka qenë së pari një vendim për të marrë 40% të pagës minimale. Me pagën minimale që sot 26.000 lekë, i bie të marrë rreth 104.000 lekë të vjetra shtesë me pension. Të gjitha janë lekë jo kontributiv. Imagjinoni që të shtojmë edhe rreth 4 miliard lekë të reja çdo vit për të gjithë. Ndaj është vendosur që të ketë një trajtim, të themi uniform, bazuar tek vështirësia e profesionit. Vendimi për trajtimi me pagesë suplementare për punonjësit e profesioneve të vështira vjen në një kohë kur vetë qeveria pranon indirekt se ka dështuar me statusin e naftëtarëve, që konsiderohet një ligj i deformuar.
Përfutja në status edhe punonjësve të industrisë mekanike dhe administratës së ndërmarrjeve të naftës e deformoi thellësisht çështjen e statusit, duke trefishuar numrin e përfituesve. Përveç se sasior, deformimi është edhe cilësor. Të kontaktuar nga News24, drejtues të sindikatës së minatorëve e kanë cilësuar një tallje të madhe projektligjin për trajtimin suplementar të propozuar nga qeveria, duke u shprehur se minatorët nuk kanë nevojë për lëmosh, por se kërkojnë statusin e mohuar dhe të premtuar që në 2013 nga kryeministri Rama. Por për qeverinë kërkesa e minatorëve duket kapitulli mbyllur, me argumentin se minera tani më janë privatizuar. Kërkesa më imediate dhe e vërtet e këtyre 3 shtresave ishte të kishin një trajtim suplementar. Tani këto industri janë private. Minerat janë private, metalurgjia është private, nafta është private. Statuset e këtyre profesioneve, tani ka vetëm nafta, nuk ka nevojë t'i caktoj shteti. Kontrata kolektive e punës, në momentin që ajo firmoset nga punëdhënësi dhe nga sindikata, është ligjore, pra hyn një lloj kurse ligj, siç e thot kodi i punës. Kemi tani live me zotin Basha në Shkodër. Shoqatave të persekutuara politik, Shkodrës, shoqatës antikomuniste, të tjerë, personalitetet nderuar, presidenti Unionit Mbarkombëtar, përfaqësues të shoqatave tjera, të cilët jam i sigurt se folën për dhjetra, për qindra për të përndjekurve dhe pasazhëve të përndjekurve këtu në këtë sallë. Ndaj, mendimi i parë që dua të ndaj me ju është që jam shumë i emocionuar dhe shumë i privilegjuar që sot me ftesë të bashkëorganizatorëve të Bashkisë së Shkodrës, zonjës kryetare dhe organizatorëve të tjerë ndodhem në një moment kaq emocionues, kaq prekës, por dhe kaq domethënës, jo vetëm për historinë, por edhe për të sotmen dhe për të nesërmen e Shkodrës, e të mbarë Shqipërisë, e të gjithë shqiptarëve në veçanti të brezave që vinë. Ju falenderoj nga zemra për ftesën që mbët pjesë të këtij aktiviteti. Ndonse kryetarja e Bashkisë dhe mikprisit e tjerë i bën falenderimet, edhe unë duhet ju shpreh mirënjohje të thellë atyre që kanë ardhur nga larg. Drejtueses së Institutit të Krimeve të Komunizmit në Gjermani dhe 20 miqve gjermanë që na bashkohen në këtë ngjarje të veçantë. Kontribuesve për arritjen e kësaj vepre kaq prekse, për cilën dua t'i ftoj të gjithë qytetarët e vendit tim, e në veçanti të rinj dhe fëmijë të gjejnë kohën një ditë të vinë në Shkodër dhe ta shohin nga afër, sepse rrallëherë bashkohen në një vepër arti, mendimi, emocioni, kaq bukur sa këtë vepër që inauguruam sot. Në veçanti dua të falenderoj ata që kanë kontribuar nga larg, i shoh janë trashëtuar dhe këtu konferencën e peshkopëve katolik të Shtetit Bashkuar të Amerikës, Arqipeshkrinë Metropolitane, Renovabis, Paqe dhe Drejtësi, Luiq Bilën dhe bashkëpunëtorët e tij, natyrisht shoqatën e të përndjekur politik, zotin Dragna dhe gjithë shoqatat e tjera, dhe padyshim Bashkinë e Shkodrës, kryetaren Voltan Ademi, po dhe ish kryetarin Lorenz Luka, duke qenë se puna nisi edhe më herët, dhe Këshillin Bashkiak të Shkodrës. Mirënjohje për gjithë ata që kanë kontribuar përmes ideve, pasionit, por dhe donacioneve për ta bërë këtë të mundur. Mirënjohje të veçantë për klerin që ndodhet i përfaqësuar sot, krah për krah, siç është gjithmonë kudo në Shqipëri, në veçanti këtu në Shkodër, për hoxhallarët, për priftërinjt, për murgjit, të cilët po kështu i dhanë dimensionin hyjnor kësaj ceremonie me lutjen që bën menjëherë pas zbulimit dhe inaugurimit të monumentit. Zonja dhe zotëri, unë jam këtu si kryetari i Partisë Demokratike. Ndaj, dua t'ju them spari se vi këtu me vetdijen e plot të peshës dhe të përgjegjësisë që kam unë dhe partia ime. I vetëdijshëm se gjithçka që është arritur në raport me borxhin e pashlyeshëm
të mirënjohjes kombëtare, morale ndaj të përndjekurve politik, familjarëve dhe pasardhësve të tyre. Është merit e Partisë Demokratike dhe gjithçka që nuk është arritur është përgjegjësi e Partisë Demokratike. Nuk mund ta kërkoni, as nuk dua ta kërkoni askund tjetër, përgjegjësia është e jona, ndjesa e thellë për gjithçka që nuk është arritur është e jona, zotimi është i imi dhe i Partisë Demokratike për ta çuar deri në fund. E them këtë me hidhërim të madh në zemër sepse kjo duhet ishte një nga çështjet që duhet na bashkonte të gjithë partitë politike, në veçanti partitë kryesore në vend. Por e dim fare mirë se diçka na pengon ta bëjmë këtë duke i shtrirë dorën njëri tjetrit. Akoma na pengon. Na pengon edhe këto ditë kur bëmi gati nesër të përkujtojmë Spaqin e pas nesër 35 vjetorin e qafbarit. Na pengon jo thjesht vetëm për shkak të retorikës, po për shkak të falsifikimit brutal të historisë, lartësimit të vesit të kriminalëve që i shërbyen vesit dhe zhytjes Shqipërisë në mjerimin më të madh human që ka njohur Europa. Po kështu në sulmet denigruese, ndaj atyre që guxojnë të zbardhin të vërtetën, drejtuesit e institutit, Agron Tufës dhe studiosëve të tjerë, Çelo Hoxhës dhe çdo kujt tjetër që përpiqet të zbardh me kurajo të vërtetën e triumfit 50 vjeçar të vesit mbi vlerën. Na pengon diçka më e madhe se kaq. Triumfi i vesit mbi vlerën vazhdon. Dhe sot është rasti edhe një hap pas nga retorika politike që është e nxehur te mase, sepse e nxehur te mase është edhe kriza e thellë politike në Shqipëri që kërkon zgjidhje. Edhe një hap pas dhe në praninë e nderuar, e të ndriçuar të kësaj salle, të kuptojmë se një nga arsyet pse kundërshtarët tanë politik vazhdojnë të promovojnë me këmbëngulje vesin, krimin, është sepse vesi dhe krimi kurrë nuk u dënuan ashtu siç duhet. Në fakt, u lartësuan, u rehabilituan, ndërsa vlerat për cilat u sakrifikuan kaq shumë shqiptarë, burra, fisnik dhe trima, të pushkës, të mendjes dhe të penës, gra kurajoze si ato që Europa i ka ngritur në mitet e saj këto 400 vjet, fëmijë që u poqën para kohë dhe që sot i kemi mes nesh me thinja në kokë. Një nga arsyet kryesore është pra se ne e lam harresën të mbizotronte mbi kujtesën dhe kësaj nuk i dham ndëshkimin e merituar total moral diktaturës komuniste dhe krimeve të saj të përbindshme. Përtej çdo dëmshpërblimi financiar dhe moral personal që ky komb dhe ky shtet i ka borxh çdo të përndjekuri dhe çdo familjari dhe pasardhësi, dhe për cilin po padyshim për t'i kthyer përgjigje zonjushës që më pyeti do të ketë një rishikim të ligjit për ta rivendosur atë në binarët e kushtetutshmërisë dhe për ta larguar nga modeli i poshtër që kaloi para disa vitesh për të dëshkuar familjarët e të përndjekurve, por përtej kësaj bëhet fjalë për diçka shumë më të madhe. Bëhet fjalë për ndëshkimin e krimit, për dënimin e krimit në nivel kombëtar. Dhe zonja dhe zotri, këtu koha ka ardhur. Jo thjesht dhe vetëm për të ngritur dhe lartësuar monumente si ky në Shkodër, si ai që pata rastin modestisht të ngrem Tiranë bashkë me të përndjekurit politik dhe artistët, ku ndodhen shtyllat origjinale të galerive shfarose të Spaqit, apo për të ruajtur dhe për t'i kthyer në vende pelegrinazhi për brezin e ri, vendet e tmerrshme të torturës dhe shfarosjes komuniste, siç pata rastin të vizitoj pak kohë më parë në praninë e shumë për të mbijetuarve dhe me rrëfimin e Simon Mirakës, kampin e Tepelenës. Pra, për të treguar jo thjesht me fjalë, por me dëshmi të pashlyeshme vendet, mënyrat, kohën, se si
kush e bërit mundur që për 50 vite krimi dhe vesi qëndronin mbi vlerat, ti mposhtin vlerat, ti burgostin ato, ti internonin, ti vrisnin, ti pushkatonin e ti torturonin. Sepse vetëm kështu do të mund ta mundim këtë model që përsëri është i njëjti. Është modeli i krimit, vetëm kësaj radhe jo i veshur me petkun e ideologjisë vrastare, komuniste, marksiste, leniniste, staliniste. Është petku i vlerësimit dhe ngritjes së hiqit, të hipokritit, të servilit, të hajdutit, hajnit, të njeriut që përbuz familjen, të njeriut pa besim në vete, në komunitet, në Zot, në dhe që përbuz thesarin e pa çmueshëm shpirtëror që kanë të gjithë ata që nuk lakmojnë as pushtet, as pasuri, po një jetë ndershme e dinjitoze me djersën e ballit e në harmoni me njëri tjetrin. Këtë betejë mund ta fitojmë në afat gjatë vetëm në qoftë se rivendosim sikudo në Europë hierarkinë e duhur të vlerave mbi vesin dhe jo të vesit mbi vlerat. Ky është dhe virtyti më i madh dhe nderimi më i madh që i bëjmë përmes kujtesës atyre që dhanë jetën e tyre, rinin e tyre, për vlerat, për besimin në Zot, në dhe, në fjalën e lirë, në votën e lirë, pa cilat nuk mund të ketë vlera, nuk mund të ketë shoqëri të emancipuar e të përparuar. Së fundmi, miqtë e mi, më lejoni me respektin më të thellë ndaj familjarëve të atyre që u vranë, internuan dhe u burgosën për traumat e papërshkrueshme, e të pa imagjinueshme për shumë shqiptarë, e që shpresoj monumente si ky e rrëfime si këto të sotme do t'i bëjnë paksa të përfytyrueshme për të kuptuar kalvarin në cilin kaloi një pjesë e madhe e Shqipërisë dhe e shqiptarëve, me respektin më të madh ndaj tyre që vërtet janë viktimat kësaj dhune, t'ju lus mos t'i quajmë të tjerët viktima. Ata janë heroj, ata janë martir, pa cilët kombi nuk mund të ketë fibrën e kujtesës, e të qëndresës, e të ringritjes, si që kujtua, si që u ringrit dhe si që qëndroj, kur rrëzuam diktaturën 1990. Ata janë herojnë. Nuk ka fitore të vlerave pa herojnë. Nuk ka fitoreve të vlerave pa sakrificë sublime. Pema e lirisë vaditet nga gjaku i patriotëve dhe i tiranëve. Kjo thënie e famshme e Thomas Jefferson, një prej baballarëve themelues të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, më shkon sot në ndërmendje, teksa përgatitemi në frymëzimin e heronjve që diktatura i donte të harruar, por që sot janë më të gjallë se kurrë në këtë monument, në këtë simfonitë sot me kujtese, në frymëzimin e tyre pra, teksa përgatitemi për çdo sakrificë, për çdo çmim, për të mbrojtur demokracinë, për të mbrojtur lirinë dhe kurrë më për të mos lënë një tjetër tirani të vesit të dhunoj Shqipërinë dhe shqiptarët. Zoti ju bekoft ju, Zoti e bekoft Shkodrën martire, Zoti e bekoft Shqipërinë. Faleminderit. Faleminderit Zoti Basha për përshëndetjen, ndërkohë që do të kalojmë në një tjetër moment të këtij. Kemi qenë drejt për drejt me pjesëmarrjen dhe fjalën e tij të Zotit Basha pra në këtë aktivitet në Shkodër për qendresën ndaj komunizmit. Do vazhdojmë me të tjera lajme. Në ditën kombëtare të jetimëve, presidenti i Republikës Ilir Meta priti në presidencë 10 fëmijë jetim, të cilët mbanin veshur bluza me mbishkrimin Shqipëria pa jetim, më pranë Bashkimit Evropian. Meta apeloi për politika më konkrete dhe më të përgjegjshme për arsimimin, strehimin dhe kujdesin shëndetësor ndaj tyre. Meta shtoi mëtej se një Shqipëri më përfshirëse u jep jetë ëndrave të fëmijëve të vendit. Presidenti i Republikës Ilir Meta priti në ambientet e presidencës një grup fëmijësh jetim dhe disa personalitete publike, artist, aktor dhe intelektual të spikatur në kuadër të 20 majit, ditës kombëtare të jetimëve. Në këtë ditë, Meta apeloi për më shumë solidaritet dhe politika konkrete, sidomos në drejtim të arsimit, strehimit dhe të kujdesit shëndetësor. Politika më përfshirëse, që ne gjithë do të konsiderojmë Shqipërinë si një familje të përbashkët,
dhe duhet të kujdesemi për ata që kanë më shumë nevojë çdo ditë në një mënyrë shumë jo vetëm institucionale, po edhe njerëzore, edhe shoqërore. Presidenti Meta bëri thirrje që të forcohet lidhja e familjeve për të mos sjellë më pas në pasoja siç janë ndarjet e çifteve apo braktisjet. Duhet të luftojmë më shumë kundër varfërisë, sepse është një nga shkaqet edhe të dobësimit të lidhjes në familje, edhe të divorceve, edhe të emigracioneve, të cilat pastaj prodhojnë pasoja. Meta shtoi më tej se një Shqipëri më e dëmshur dhe më përfshirëse është më e drejtë dhe më frymëzuese, që ju jep jetë ëndrave të gjithë fëmijëve të vendit tonë. Ju keni nevojë për ngrohtësi njerëzore, nuk ju ngopin fjalët boshe. Me këto fjalë u drejtua shkrimtari Ismail Kadare fëmijëve jetim. Shkrimtari ndau me fëmijët dhe adoleshentët momente pikante të panjohura nga jeta e tij në një rrëfim krejt ndryshe. Në ditën kombëtare të jetimëve, shkrimtari Ismail Kadare së bashku me bashkëshorten Helenën i është përgjigjur ftesës për t'i takuar në një dalje të rrallë. Nuk munguan fjalët e ngrohta dhe mesazhi për shoqërinë shqiptare. Të gjithë shoqëria kemi për detyrë që t'ja lehtësojmë këtë gjendje. Do të doja të ishte më i madh interesi, më i vazhdueshëm, se ju jeni tamam ajo pjesë e popullsisë, që keni nevojë për ngrohtësi njerëzore, që nuk ju ngopin fjalët boshe me një shpirt kur mallëngjehet, trazohet, dëshpërohet, është i pasur gjithmonë. Kadarej është përgjigjur pyetjeve të fëmijëve në një rrëfim ndryshe, duke treguar disa detaje nga fëmijëria e tij. Studimet në Moskë, njohja me Helenën, por edhe një prapësi në moshën 12 vjeçare që i kushtoi shumë. Unë kam qenë 12 vjeç me një shokun tim të klasës, që gjetëm sa shkronja plumbi me cilin shtypeshin librat. Filluam të shkrimet, të bëjmë lotra me to. Dhe na shkrepi në kokë të bënim ato i thati ju 5 lekë, s'kishte patur rast në njërë të zbulojshin moneda falso. Po kjo si pengoi policinë që të dërgoj një policë dhe na arrestoi në orën e mësimit. Ne u bëm të famshëm për keq. Më vonë, dikush ma përmendte në biografinë time. 180 fëmijë jetim të përzgjedhur nga të gjithë institucionet e vendit, përfshirë fëmijët jetim të policëve dhe ushtarakëve të rënë në detyrë, shuan kuriozitetin pasi Ismail Kadare u tha se kishte kuptuar që letërsia e kishte tërhequr fillimisht, kur lexoi një nga kryeveprat e Shakespeare-it. Isha në një moshë 11-12 vjeçare, fati e solli që nga librat që më ranë dorë për herë të parë, ishte një libër që s'ishte i përshtatshëm për fëmijët. Tragedinë Macbeth të Shakespeare-it, e cila më tërhoqi në radhë parë sepse kishte fantazma dhe shtriga. Më qelloi një model i jashtëzakonshëm. U ma gjep sa pas ti, edhe më rinte mendja që të bëhem edhe unë si ky. Edhe më duk shumë e lehtë. Gjë e parë që bëra ishte që mora një fletore dhe laps edhe fillova ta kopjoj tash me dorë. Sepse nuk më shkonte mendja që shkoja në librari, ose që kishte librari që shiteshin libra, ende isha ai. Fëmijët kanë marrë dhuratë veprat e shkrimtarit me autograf të dedikuar. Sot në vendin tonë janë 31.000 fëmijë jetim jashtë përkujdesjes prindërore. Ata jetojnë në 29 qendra rezidenciale. Por ajo që është më problematike dhe që nuk ka marrë ende një zgjidhje, është se çfarë ndodh me këta jetim pas moshës 16 vjeç, kur ata lënë edhe qendrat ku janë rritur. Varfëria, papunësia dhe mungesa e shpresës për të ardhmen po detyrojnë banorët e Leskovikut që të braktisin zonën. Banorët thonë se në zonë kanë mbetur vetëm të moshuarit, ndërsa të rinjt zgjedhin të emigrojnë për një jetë më të mirë. I ndodhur 90 kilometra larg nga Korça, qyteti Leskovikut nuk e gëzon gjallërinë e dikurshme. Nga viti në vit qyteti po braktiset nga të rinjt, duke u shndruar në një zonë ku mungon infrastruktura dhe ndërtimet e reja. Leskoviku është një qytet në pjesën jugore të Shqipërisë. Popullsia maksimale e tij ka arritur në vitin 1900 me rreth 10.000 banor, ndërsa aktualisht numërohen vetëm 4.000 të tillë. Varfëria, papunësia dhe mungesa e shpresës janë disa nga faktorët që rendisin banorët për braktisjen masive nga të rinjt. Papunësia nuk ka të hape një variant pune që të rinë dhe të rinjt të kenë të punojnë. Nuk u kthehen më, në asnjë nuk ka këtu në Leskovik. Ka shkuar në Greqi, Itali, në Gjermani, shumë shpak shkuar Leskoviku. Leskoviku ka qenë popullsi e madhe me të tratë mirë. Tani këtë të se do shkojnë nderesin se duan të anë, të jetojnë. Ku
këtu ku do jetojnë këtu s'ka punë, s'ka të ardhura këtu. Janë gjithë në emigrim. Ku jepet mos ja emigroj, ku sot është këtu. Shtëpit ka janë të boshatisura, janë një pjesë janë të rënuara. Përqindja e largimit është në rritje. Dhe sidomos vitet e fund njërë ka shumë largime. Faktor ekonomik shkruesor njërë. Mungesa e shpresës për të ardhmen. Edhe pse Leskoviku njihet për pasuritë natyrore, nuk ka mundur t'i shpëtoj braktisjes së popullsisë, pasi për banorët mundësia e vetme ku ata e shohin të ardhmen e tyre dhe të fëmijëve është emigrimi. Fabrika e birës Korça është kthyer në magnet për vizitorët e huaj. Kësaj radhe ambasador nga Maqedonia e Veriut dhe një grup turistësh gjerman shijuan të sapoprodhuar birën e parë shqiptare. Shijen e saj krahasojnë me birën në vendet e tyre. 7 ambasador të huaj nga Maqedonia e Veriut zgjodhen të vizitojnë këtë fundjavë ambientet e birës së parë shqiptare, birës Korça. Diplomatët kanë parë nga afër investimin gjigant, duke u impresionuar jo vetëm nga fabrika, por edhe nga shija e birës së freskët, të cilën nuk hezituan ta quanin birën më të mirë shqiptare. Ambasadori shqiptar në Maqedoninë e Veriut, Fato Sëreka, thotë se bira Korça është simbol, që konkuron me sukses jo vetëm në tregun vendas, por edhe në atë ndërkombëtar. Bira që po shijojmë në fabrikën e zotit Irfan Sembelliu është me të vërtetë një birë e mrekullueshme që konkuron jo vetëm në tregun shqiptar, por edhe në tregun ndërkombëtar. Ajo që më ka bërë përshtypje në mënyrë të veçantë është teknologjia e lartë që aplikohet në këtë fabrikë, çdo gjë e kompjuterizuar. Ambasadori çek Miroslav Toman thotë se fabrika e birës Korça me teknologji çeke prodhon birë cilësore. Jam mirënjohës që pronari ka zgjedhur teknologjinë çeke për këtë fabrikë që është shumë e njohur në Shqipëri. Vendi im Çekia është e njohur për prodhimin shumë cilësor të birrës. Nuk e prisja që një birë kaq e mirë mund të provohej edhe në Shqipëri. Do jetë pa diskutim zgjedhja ime. Pa diskutim do zgjedh birrën Korça. Provova birrën bjonde dhe të zezë madje dhe i përzjeva ato. Dhe mendoj se duhen vlerësuar të dyja nga klientët. Një tjetër vlerësim jepet e ambasadorja japoneze në Maqedoninë e Veriut, Keiko Haneda. Sot ne provuam diçka shumë të veçantë nga biraria këtu, birën e freskët. Ndaj më krijuan ndjesia se këtu përpiqen të ndërthurin tradicionalen me teknikën moderne. Por shija është shumë e freskët dhe mendoj se ata po përpiqen të prodhojnë birën më të mirë në vend. Në fundjavë, fabrika e birës Korça është vizituar edhe nga një grup turistësh gjerman. Ata provuan shijen e mrekullueshme të birës së sapo prodhuar dhe gatimet tradicionale të restorantit në një atmosferë të ngrohtë miqësore. Restaurimi dhe vjetërsia e fabrikës ngjalli shumë kureshtje tek turistët të cilët të dëgjuan me vëmendje historikun e saj. Shprehen se kanë mbetur të impresionuar nga vizita dhe shijen e birës së parë shqiptare e krahasojnë me atë gjermane. Mund të them që ishte shkëlqyeshme, ishte gjithashtu një vizitë dhe një guid brenda fabrikës. Tani është glenka e parë, që po pi dhe po më shijon vërtet, bira ishte shkëlqyeshme. Ne vim nga Munichu, më duket interesante vizita. Kjo fabrikë është shumë e vizituar dhe bira Korça një nga birat më të njohura në zonë. Duke qenë se ne kemi shumë fabrika birre, mund të them që këtu në Shqipëri gjetëm një fabrikë birre gjithashtu shumë të mirë, një prodhim të veçantë. Jam e surprizuar se sa e vjetër është kjo fabrikë që vazhdon të jetë në punë dhe për restaurimin është bërë një punë fantastike. Bira po më shijon shumë dhe do ishte shumë interesante për mua të shija edhe muzeun e kësaj birarie në të ardhmen. Gotat e mbushura me birë dhe entuziazmi i turistëve krijuan një atmosferë gjallëruese në hollin e fabrikës së birës Korça.